Takimet e ndara ka zhvilluar kryediplomati evropian Josep Borrell me kryeministrin Kurti dhe presidentin serb këtë fundjavë në Munih. Në takim me kryeministrin Kurti u bisedua për procesin e dialogut, zbatimin e marrëveshjeve të dakorduara dhe normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kurti në këtë takim po ashtu kërkoi heqjen e masave kufizuese të vendosura nga Bashkimi Evropian. Borrell tha se do të ishte i lumtur nëse një takim tripalësh do të ishte i mundur. Ndërsa presidenti serb Aleksandar Vučić pas takimit tha se pret një ftesë për në Bruksel gjatë ditëve në vijim. Por sa janë gjasat për një takim tripalësh? Analist politik thonë se vendimet e mëdha sa i përket dialogut mund të merren vetëm pas takimeve tripalëshe. Një gjë e tillë do të mund të përmirësojë vetëm anë të trajtimit të problemeve në mënyrë të drejtë për drejtë në një vend siç është Brukseli me përfaqësues të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra, një takim sa më i shpejtë do të ishte më së miri se ardhur. Sipas tij, as Kosovës e as Serbisë nuk i konvenon një takim formal. Kryeministri Kurti gjithsesi do duhet ta pranonte ftesën sepse më këtë do ta dëshmonte vullnetin e tij për të kontribuar në përmirësimin e situatës dhe për kërkimin e rrugëve dhe zgjidhjeve për të dalë nga kjo blokadë aktuale, por gjithsesi suksesi një takimi eventual do të mbarë edhe për mënyrën se si do të përgatitej nga BE-a, çfarë oferte do t'i bënte edhe Kosovës edhe Serbisë. Në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, Kurti e Vučić u ballafaquan për herë të parë në një vend pas sulmit terrorist të 24 shtatorit në Banjsk, sulm ky që ndërprejo dialogun mes Kosovës e Serbisë. Hera e fundit kur Kurti e Vučić u takua në Bruksel ishte data 14 shtator e vitit që lan pas.